Faleminderit fibullës, po i tham paraprakisht për shkak se jemi bashkë edhe edhe sonte bashkë me sikurset e samë një kafe me lavin. Ka shpëtasi që jo kam sonte, po rëmuj. Kur kini mi tansë me tu, kur doli Rita me Vidoni, kur doli... ja ku jemi sonte. Qëfar ndjenje ke, qëfar tripi ke për juve dëve, kjo dhe them? Mas pare la faleminderit, si që të mund. Faleminderit që na ke bo pjesë të një kafe me lavin samë. Je në knoq, definitivisht në knoq. Udhëtimi ka qenë perfekt, e falenderojmë edhe fibulën. Vesh është një detaj, nuk të sheh publika se sa shumë punon ti, sa shumë i jep. Se pasha zotën nuk e di cila ka mirë atëm njëk, vesh... Të da ti ki kredit. Vesh kule që s'na ka shtime vesh. Jo, përse me kone kishim pa shikus, me lukëshoj... Po mos mi pas desh, na, po... Na shta po haron për neve dhe na ka shti që si sa në dishka me vesh. Aj, zote, na rujt. Kërë e kena bu dasë më nga tonë. Po, që... Qa shto dishka. Ej, mo mërë se sonë dhe qëtim bazar. Rih, rahat, mos ma gjelgojnë me sa me fillim. Rit, për ty që shketë ultimi? Për mu, konë shumë mirë, jëmë knaqë. Unë jëmë asi tipi që e kom pak të fështirë mu ambientu në ambient dhe shumë treja ose më shështë një treja më jeni kënd të mahniqëm me krejtë që kajna ku me Shkurtën, Albertin, dy humorista tonë, jena knaqë shumë, unë e kom kalu për mrekulli, falemderit shumë për krejtëve, edhe fibullën e falenderojmë shumë. Kur jemi tek kjo pjesa e pjesa ultimeve, pjesa e, e tripave që janë, sa e do një shëtitjet, sa e do një verën, sa e do një me gjenë dikur në përpushime bashkë? Zakonisht Rita nuk ka qef hiq. One nuk jam tipi verës, one e du sheun shumë. Në moment që është dili, për që di, mu mbje disponimi komplet. Kur të shi, une ose dal me hec në kom, ose dal me veturën të me qekot. Që si karash si, por nuk i keni pas fatin me pas e u la. Shi. Unë jam la në shi. A mos shëtitit i ka në qef. Ta mës ta më hojmë. Ta shë dhe puna, po na imponan me i vizitu komplet vëndet tjera. Kështë që po më plëtsojmë të dëshirat e një. Qëre, mu po më vjenë mirë, mu po më vjenë mirë që në fakt i do një ultimet, e do një, jeni bashkë gjithë ku kur shkoni edhe shkoni bashkë. Okej, okay, po du mund dalë pak sa tek pjesa janë, pjesa e grupit, pjesa e javës. A ka ndër një moment që i kini rapi shmoni pse në avat? Jo, së shmu së që po më vjenë, e sa në men për vetë faktin që kina najtë shumë vonë, dhe i na që heret. Kjo kom pak fështirë, po ja ka vlet shumë. Nuk vjen shpreje. Kena kalu jashtë zakonisht mirë. Mëj me tho kena kalu ma mirë se që kena menu. Me ty personalisht, me Shkurtën, me Albertin, mo Alberti, Albert. Nga ka knoq pejve. Alberti, Albert. Edi, Jetoni, Albani, Fjolla. Jena knoq me krejt, ka shku gjithë shka mirë. Jam pishman, veç kër i kom tho pytjes, kër i kom tho rites, kër nga ke thonë, apo shkojmë, kërë këmë thonë, rritë që apo bojmë, apo shkojmë. Që atë jam pishmanë. Qaj e pjesë në fillim? Po, veç në fillim, kini këmë gurë që me ndaj 3 ditë. Po, amo qësh një matë këtë pytë e dosa me ta bo. Edhe unë e më faktikisht dhe vetohet me dosa që ju me që dur 6 ditë, përshkak se ju vynë, kini marë vizat, kini me dalë për Evropë, kini me përnu në për dosma, sezonën full, vynë 6 ditë, për shumë i pas para prakesht. Nga ki bo një parforët fort. Edhe për nga thot që nuk ka ullëtime, nuk muj më këthuj. Ama ja ka vlejt. Ja ka vlejt përshkak, ja ka vlejt se dhe ju e kini kogja një periull të ngarkume përshkak se sezona po fillon. E di që gjitha dhe të kini punu, kini ushtru, kini bo gati, sepse është dashtë ma është përgjithsi. është përgjithsi kogja e madhe. Jeni në shumë dashtë ma si vjetë gjatë saj sezone. Kishim pas nevoje se kishim ditë, është interesant. Me bo një përshim, kishim pas nevoje se kishim ditë. E sezona është realisht shumë e ngarkume me dasma, sidomos me dasma. Edhe kishim pas nevoje me ardhë, më nashti ti me keshe me nga sa të munë. Se ti përthu që nga të përshuve që nga kemi. Jo, ani, lemani pojnë, këtë për gjithë shka lemani pojnë, okej, okay, unë i pranoj pojnë. Kur jemi pak tek dasma dhe me tonë edhe tek pushimi, e di që dasma ka një përgjësi shumë të madhe. A jeni përgatit, a jeni mushë në rgjita, që një aqit plakë në zoj dasma ku jeni? Pa tjetër është një përgjësi e veçantë kur është që po dojnë familjartë dhe të ftojnë ty për mja majtë një dishka që të metë kujtim për kretë jetën.
është na normal që shkoj me qef, në moment që ti shkon me qef edhe punon, edhe normal që nuk ka qara pa shku gjithçka mirë. Jemi shumë përgatitur në lap, kena punu shumë për këtë ditë me ardhë të ku jem, edhe jena shumë të lumtur që ka familjarë të qytseki edhe rita që na dojnë, e saj përket kësaj sezone, dhe sezonave tjera tarshme që kanë ardhë, jena mëse të përgatitur. I sholave që jem shnësh, keni mi po vese na pa e qitë një historia aty një pas nuk e lojmë. Sezona e dosma e po vjenë, patë të nevoj për pushim, ja pushimin e botë tash tuja, për nuk është shumë pushim, sepse unë ju kom jok me punë dhe tyra për me punu, po në bëgjitha dhe me tonë kaloj dhe me tonë kjo edhe fillon sezona e dosma. A i një përgatit, a i një mbush për të një bateri se ju presin ato familje për me kallë dosmen edhe me jetë maksimumin për juve. A i na përgatit? Kena me kol. Realisht, sezona është shumë e ngarkume, sidomos me dasma, këtë verë. Jemi përgatit, kemi punu shumë për këtë sezon, si gjithë sezon të arshme që kemi me pas. Jemi falenderuës gjithë atyre dasmorëve që e kanë bo për zgjedhën me nas gjithë neve në atë ditë të veçantë të tyne. Po edhe një kërkim falje shumë i madhë për gjithë ata që s'kena mujtë me marë pjesë, përshkak se sezona është shumë e shkurt, se me ngu që e finë temën e kësha bo një anarë, 30 vjetorë sezon, po s'po bo, s'ka me bo. Kështu që i kërkoj falje gjitha ty në që në pa mundësi. Nuk kemë prani shumë. Êshtë të bukur kjo kur ju dojnë, edhe ashtë ma te për kur je PSPS e dasmave? Êshtë shumë, shumë e bukur. Se do mos se e kumë cejke dhe ma heret, po kulminacioni i dasmës, kur shkojmë na, është që i kërkojnë kangë tona. Aty është kulminacioni, do me thonë e shijojnë pleqë, tri, fmi, komplet qonë me këtë me neve bashkë, është një knatësie veçanë kërëshe gjdo mosh që ta din kongën tome. E bukur është kërë gjdo mosh, dhe ashtë ma te për thëmija. Po. Thëmija, po e ma shamull të ashtë me vetë roa për lyfë tjetën gjdo ditë. Po, tjetën. Tjetën edhe agjë, gjdo ditë i lyfë, dhe vetën. Përshkak se prej kongëve që i kanë dëgju vazhdimet. Kështu, sfida. Sfida e juj ka qenë, dhe më tonë pikrisht, Epidanin. Kësaj here, ka qenë në kuzhin, me shku me bo për zgjedhin e ushqimit për ty. Aja kishë qëllu veç për më interesant? Po, ja ka qëllu se unë i kom veç shumë pak lojët ushqimeve që i ha gjithmonë. Oriz edhe mishë të pullet. Se ka fështirë. Se ka fështirë, a? Nuk e ka fështirë asnjë. Okej, e shikojmë sfidën, sepse ka qenë edhe një pjesë e bukur e këtë me dëmve, për shkak kanë diskutu, kanë debatu njëni me tjetërin, kanë bo pytje njëni tjetët, edhe shikojmë edhe këta se e bukur është. Që kjo labë me pas mundësi, s'po di. E kena një detyrë të fështirë. E shala, përja të qëllojmë. Se me bo më mëra, me fletë në balkon, pa shërëzotin, labin në bazën këmë e lonë. Duka kola! Qa me bo, po do të mini... Mini mu pa grus. Qa me marta? Qa pjallat që të vesh për dekar. Para më në mja qitë limonin, që është din mu. Edhe Rita, zakonisht, file pulle janë, s'ka kush janë drënë, po ta provojmë. Okej, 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 okej. Nice.
Jam të t'lo dhe di, po është e përpjet, po është e përpjet. Po s'kom faj, se ti ki ardhë pa gru. E unë jam me gru. Do është më më kuptu. Gati jem me kry, shtopi marë qështu. Hajde, adi se shumë jam kurashtarë me po. Një supe gishtu. Zakonisht. Normal, do për shumë vjetë për në fja. Aha. Okej. Ti ku marrë për veti, po ti... Adi në sa për... Po nuk ka salata. Sa për gjerim. Ullë ashtu, ashtu. Qëto për balë? Ti edin që kam qefë për balë. Qëto për balë? Mirë është ashtu fiki. Që shpesho ushqimin e ki marrë ato që une nuk e refuzoj kur. Sër që pas ke marrë dishka ma veçendët, apo? Nuk pat ma veçendë, në t'kallë zë drejtë. Une s'oshtë të vërtit. Ne jena që sa di këto dhe ka shumë ushqime veçendëta, po gjithësi është ushqimi që mu ma kuna më shumë të. A bla, unë që una t'i bi kretë, po t'ana i hanë. Kjo është ushqimi që mu ma kuna më shumë të. Dhe është bof mirë, që kja është e jotja dhe që kja, une që to... Unë u mënova me atë temën, e di që qëto që ke morë t'u t'hahën, qëto i ke morë vishë për dekarë, se ti e di që veç e kërëkon pak e vajlen. Okej, po e kërkoj herë. Kërës e shto e këmë përgatit në vetë. Ma mërë me një, e di që ti dinë me përgatit shumë. Kështë një e për thashën falë, a bënë në vetë shpak? Shka? A bënë thashë vetë ta provoj? A mo, unë e kësha pas që me buna një biset shkur, për para se mjanisme... Me hunger book, po folim qëto shumë shqip. Se e kom pak siklet me hunger para kamerës, mami po bojmë pak muhabet, edhe masi ti fikim këto kamera, ja grajmë kështu tamën për qefi. Së bësh dita jote, veç... Qa të kitë qef? Veç më s'klejnë Balkana, mënë se... Edhe në toftot. Tash, ti e din që unë e kom pak pasion kështu të kuzhine, kam qef me përgatit. Kësha pas qef me ditë cilë është momenti ose dita ose ushqime që ty t'ka përqima shumë dhe që unë e kom përgatit për ty. Që ti e ki përgatit për mu. Pasha dhe sotë në rritë ti din që këtë ushqime të duham hohën, mu. Dishka ma. Për dishka ma veçanë. Atë kojtohet një herë kër jeme aqurë. Se di u ka një mëngjes, si pa të botë dësene shumë thjeshta, dhe që kem të lodhën shumë, te e dim për që e kom fjallin, kem të lodhën shumë edhe me një 15 minutës punë, e pa të botë i shka fenomenal. Edhe s'kemi hunger halo, dhe s'puna që kur jemi jashtë zakonin shumë të lodhën, me bërë prapë edhe me shiru njëjtë. Okej. Pa zakonisht, ushqimet i bërë gjithmonë të mira. Edhe son mendova që kemi fëkon për kakaleca se e ku mësu ekstra për ty, për me i përgatit kakalitët, veç pëse e di që ti i ki për një qi. Unë jem pak i mangët edhe i harroj senet shumë. Që është probleme me masë? Jënë ashta 50 ushqime që mu kanë hongër jashtë zakonisht shumë, për mu nuk më bje nërmen. Hajtë kalzena, ti cili ushqim duke hongër, unë që e ku më përgatit. Se ti e din që unë ka pak këmë qef, në përzi. Unë e di që veç jëndim si jemi, se ti me përgatit ekstra t'i shka për mu halos e kom përjetuat në dje. Ajo zemra që aqet. Unë jem aj që i provoj, ajo në regull, ti e din. Gjusore për nën, a është dhe mje që vje, po perfekt edhe u kryp. Fidani ka qef, po ju drejtona teleshikuzve tonë që Fidani ka qef. Me mdi mu, po vetëm bëjnë rëmuj ma shumë, jo që mdi ma nëjse. Në ma temën e di që jem, po së që më shkojnë të shkojnë senet ka dora, është fakt. Janë disa pikat shkurta. Tash, e këllëm një pytje të fështirë. Së s'të këmbo asë njëherë pytje të fështira. Unë e di që mama jote, një kosisht vjera ime, ka ushqimet më të mira që i ku
Bo, që i kom shiu në herë, njëtë si kur mama jeme, se ta shilnohet mos me përmen mamin. Dyja të mbojnë mira, ja është fakt. Do është ta me të kyt ty, cili është ushqimi që e bëj unë më mirë se mamin. E ki shumë të letë. Karkalecat? E dita. Jo, është sensa që... Si mama jenë, si mama jote, përgatisim jashtë zakonisht shumë mirë, edhe në ha, qasë shumë ha, si për i mamës tonë, si për i mamës temë, pa diskutim, po janë disa ushqime për shembull që edhe mama jote, nashta nuk i bën ma mirë, po sa i përket shijes, e din ajo ma mirë. E përka ushqimet moderne, e këto që asun se di që shi bën, Unë e dashta më ndërlinë se mendova që përka dhe një pjesë fani që me të vërtet karkalecat e ka një farire pak shumë tronë edhe të kur patëm përgatit në shpe të te që mamin e ki shumë të pastër edhe që u këthi o zë që farë erë keni po Së dhe adinë së këna bo mo Por, në shpe jo mo Adina, pyke ti mu të shtirë, sot ti edin që më bëjt gjithë pyke të shtirë, apo ti jo Qënë, po hi pak. Ka zënë në një moment të bukur, romantik, që të kombo unë si loj surprize. Ka shumë, po e kom cekë edhe shumë aherët, po surpriza e fejesës që nuk e kom prit heq, propozimit që ma ki bosht, është e okon e papritshme, sa që Hala kur e mendoj e di që jam punë shok total edhe nuk po mujt me shiu çfarë çish kum pas çe me shiu. Edhe pse ka shumë tjera, po ç'kjo është ajo më kryesore star që të kujto kur të më vë dikush për surprizë e di që po më përmend gjithmonë çka. Edhe tashim të e prit më ma dedikuni kohën. Me ta dedikuni kohën. Po. Vesh mos rën shok edhe prej kombës mos ne. Ti, çka kisha pas çe me realizu diçka për ty që Ti me ndonë që nuk e kësha realizu kërë? Jo, nuk kom diçka që unë e kom qefë ma realizu që ti se kështë bo, ose se kështë minu, po qka kom qefë unë e ti e din. Që tu e kësha unë ta vëllinë, ajo që e kësha kopë faqë. Dhe e kësha shtimi unë dhe krejtë ushime. Së është që s'ma ka ndjenë për me bona e fmi, po kur të ka shkojt zoti? Kur e ka shkojt zoti, edhe kur dojmë na. E di që kitë Popullata kanë qefë unë ako me një fli, po, edhe unë, e qa me të bo, ty. Kismet. Unë, po urej që kam të hongër, edhe përdi që kam të hongër, së ushqimi është fikë që shedën te, se së po kam qefë një zgatë shumë, të bo fëmire, Kemi shiku bashkë kështu atmosferën, bukur, disa një bisedë ke, këgja e këmsh me kështu, edhe do pykje, do sende prej rritës që ndoshta nuk jo në diskutu dhe që kam pritë edhe publiku për minë të gjuhë. Amo ke edhe një pytje shumë rëndësish me Fidani që më shfa që kështu të hapë tas kërkes për fëmi. Po, Fidan. Se privatisht sot që e ka bisedu, publikisht e shfaqe. Publikisht e përse? Zakonisht të ne rritë si këmë bo veç publikisht, pa ditë kur gjo. Kështë e këmë bo. E për katër blështë ata të folë për thmi që atë qërë. Ma ka njel, komplet shqiptar, shtatë zanë. Gjdo lajë më koni hapë, rritë a shtatë zanë. Se e këmë pas një peshë këgjatë vogël, 49 kila. Edhe për njëherë shtova, shumë peshë. Adi shtova e 7 kila për njëherë. Oshtë peshat ideale që ne këmë dashtë gjithmonë me arrit, po ta shumë susinë me më pa shumë tollë në moment që ishtova një peshë, krejto, mësi e shtatë zanë, i përndoke ti ka hinë qefë për që ati lajmi. Jo, fajet për peshë i komune, pa tjetër që po, se unë është jashtë zakonisht, është ti këto me hongër shumë për veti rruhna. Po, dhe se krejt, e shohë dhe me thonë edhe këto, këtë që ka merë për veti qërita. Jo, po dhe nuk i pelqesha që është të shumë, ma e likështë. Fëmit i du shumë, fëmit e botës i du shumë. Kom mbesa, kom nip, e ki vajzën edhe ti, që na e dojmë shumë. Fëmit i du shumë, jashtë zakonisht shumë,
njëkohësisht e marrim edhe një dashni shumë të madhe për fëmijëve. Edhe nëse është kismet e ka shkruajtur Zoti me pas një fëmijë, unë jam njëri më i lumtur në botë. Kur nuk e di. Nirvanën, se vajza ime ka me pas emrin Nirvana. Sa që ja ku hap një biznis të vogël me emrin e saj. Okej, kur ta kryni pra pushimin, në më tonë sezonin e verës, kryen dasmat, kryen krejt, dhe rezervoj hotel Nirvanën këtu edhe qatë një set. Lab e kom bo, e kom ondër kështu gjithmonë me pas një vajzë të parën. E kom hap një biznis të vogël, ja kom bo një biznis asaj. Hala pa linda s'kur gjoj, ja kom gjitë emnin asaj. Inshallah na bekon Zoti me një vajzë, mas të edhe me një djallë edhe me një vajzë dhe me një djallë. Inshallah, veç inshallah me krejtë mirat edhe vjen edhe ju falë Zotit edhe atë kur do që të vjen, kur do që është edhe shkru me vjen, është e pa mund që ma jo. Okej, po i kthejmë të sfidat. Ajo keni sfidë, të më tonë edhe mrenda për mrenda kuzhinës krejtë. Sa jeni sfidu si njëtë? Une nuk është që jam shumë, jam tip pak ma i qetë, kështu nuk rezikoj shumë. E fidani, full vetë, kjo është shumë, tje e ki pa dhe vetë. Pa, fidani, shtatë herë të ujë, mos hip skuter dhe bat java, pa hi, pa e vot vetëm, nuk e denë. Nuk e ngon kërkon. Edhe fidani, mos shkom u largë, po a, diri në fundë, atje më ndo këtë. Këta du të mja thonë të kundër të në për me bot kundë. Kështë që është shumë sfitu së fidani. Për ju falit të kauzu të krejtë, bus po mitë kur gjo, po jam një njeri që punoj, adin kam qef gjonat ekstreme. Nështë ta nuk më bojnë për shtypje gjonat e vogla, jam sfidus, kam qef me punu, mas më nal, nuk kam qef me po që është diqka për para dhe për ma nxen rrugën. Nështë ta ma kanë zonë rrugën, për më këshyri me kalu dhe me punu, mas më nal. Se për ndryshë njeri njët nuk mundet me ecë për para, me mbjetu, me po shëndete, me arrit diçka për me siguru. Nëse flasim të kju dytë, a keni pas sfida mrenda për mrenda qiftit? Po, gjithë qift ka sfida. Rrit, ndëgjam, lej flëkt se në për videoklipe e kishe lyp që të frym, më tokë që shtë bukur. Po, njoni prej stafit tënë ma bo në uli flok, tash mu kap fiksun të. Unë përtham me pas, në më tham video, ju në videoklip e i lëpë një me ju frym, e vërtet është, e vërtet. Që ashtu s'ki nevoj hishtë për krejnë, asë për kërë që. I da është tërë, është shumë frym, kështu që me rëndësi e dini. Që asë t'aspi prej këmë gjeje që të që Gjemi të sfidat e juja, kemi pas sfida? Qdo lidhje ka sfida, se do mos kur është me një profesion si jonit, deri të ambientohesh, deri të gjenat mesin e artë që thojnë mirë kuptimin, ka sfida. Po më rëndësirë që gjithmonë e kam atë mendimin e kam e pas gjithmonë që kur e dënë njëri shumë, e dënë pa hak edhe pa hile, mendoj që gjithdo gjo kamu të i kalu. Ne i kena t'i kalu, sfida të vogla, ose të mdha, që farë do që i kena pas, i kena kalu, kështu që tash jena shumë mirë, jena qetë, i sholave të zotë i kom na lënë që të mënë kështu qetë. E mira është që, në fakt, ju e keni kalu atë fazën adolescencës, përshkak se shumica e shikuzve dhe më tonë edhe publikut, ju shojnë me një sy që jeni shumë tri. Në fakt, ju keni kalu moshën e rinisë, keni kalu moshën e adolescencës, jeni pjek pak. Kur të rinë dikush ma gjatë me juve, e shë sa keni pas sfida njëtë edhe sa keni pas përvoj një për jetës. Përshka që kur rinë me juve, ju jeni karakter i plëcum, dhe me to, nuk jeni adolescenta edhe në fakt. Kështu që kjo është e bukura që në fakt shikuesit mendojnë gjatë gjithë kohës që jeni shumë të ri. Po në fakt, ju keni pas sfida njëtë. Keni pasë në sfida njëtë qoftë familje, qoftë në qeftë dhe qoftë me jetën që jemi balafaqu se cilë. Fidani? Për me një Rita, kena pasë sfida të vogla. Faktikisht, qëfar dhe sfide e modhe që në ndodhë mu, personalisht për foli për veti, qëfar dhe sfide e modhe në jetë që më ndodhë mu në raport me Ritën, unë e mërona mësë me patë modhe. Êshtë e voglë, se e vogla të i kalohet. Ma dhe ashtë shumë zërë më të i kalu, nuk kena pas sfidat në dhoja, kena pas sfidat vogla, normale, si shdo qëtë që i ka. Dhe gjithë se si unë e thash, qka do që shë për para, këqyri me hec, me të i kalu, asë mësë më mëndu që më kanë zërë rrugën, kështu që mirë është, në mujna më për lopë, se s'ma ka për edhe atë faqën tjetër, për dhe një shka më shumë. Dhe mundet edhe kjo me ndodh, a? Mullet me ndodhë, ta shë e kam su këtë stila dhe kërë më përqaf për shamë një faqët, ta të përta përqaf e faqën tjetër se pëti dhënot ajo. Qka ju këtuni dhe më tërën atëmëve qifteve që sëtë
ju shikojnë, këse ka shumë që ju shkrujnë edhe, edhe publikisht që i thuni që rendë gjamë. Qëto jonë që duhet me qëndru si qift edhe mi adalë nëse faktikisht veç hynin këtë botë showbizit edhe jeni si qift. Këshilla jeme për çdo njeri është, sidomos për çifte, çka do që më rrinë jetë, mendoj që duhet me mbetë gjithmonë me kom tu. Edhe nëse kemi bo milionat, ti je thjesht një njeri. Edhe në qofë se ti e shep shumë partnerin tënë, vetëm si njeri që ti e donë edhe nuk e këqyrë për interesa personal, ose nuk do këtë interesa nëse ti më rrinë shumë jetë, unë besoj se që është suksesi një lidhje. Kur ti rrinë gjithmonë me kom tu. Unë mendoj kështu. Normalën edhe sa në tjera, që du të më konë shumë tolerant me një lidhje, po këto tjera të kanë zgjidhje. Po më rëndësishme është që kjo, që gjithmonë me qëndru me konto. Interesin qëftë edhe qasja dhe mënyra e raportit mes gjëve. I danë për ty? Dashnia lavë është e shajtë. E kena pas fatin e mirë, ka dashë zoti, e kemi gjithë dashnin të njëni tjetëri. Unë i kësha këshilu, jam shumë i rinë mosh, dikush mundet me marrë edhe për kesh, për të pakten për derisa akum përjetu e kom gjithë, une që dashni, mu i mi të regu dikujt mi ep një këshil, se nështë të halas e ka gjithë. Sekreti kryesor, nuk e di, a mu i me thonë sekreti kryesor, po është një gjë shumë kryesore me gjithë bashkëpunim njëni me tjetrin, me pas mu përshtat njëni me tjetrin, me pas komunikim, si dhe mësë njëni me tjetërin, se me komunikim unë është mi zgjithë gjitha gjonat. Qëto trija, saj përmena, që se jenë regull, ka me pas dashni, pa interes, pa kushte, dhe të pasër. Ndo njëherë gjonat e bukura të bëjnë mundi mirë, ndo njëherë gjonat e bukura të bëjnë edhe mundi keqë. A ka pas ndo një moment që në fakt jeni bu mundi kesh për i dashnis të madhe, për i respektit të madhe, që ju ka jep dikush. Se adin vjen, janis mundi në sikletë, janis me dorë në bare, pëse që ka shumë këtë loj respekti, pëse që ka shumë këtë loj dashnije. Ta është bëhet nërvës, po këtë loj në djenë ma japin për në temi. Si janë shumë të kujdesë që ma japin shumë një dashnit madhe, sa që ka njëherë më doke që jëmë shumë obligim ndaj tëna, po kuptonë. Edhe njëm tip që nuk jam ashtu që shkruj shumë, ose që i lajmëroj në stop, jëm pak harra që kështot si tip. E di që buhen maraki, kërkoj falje shumë, e di që mdojnë shumë, po jo qatë shumë zduhe, qatë shumë. I danë u binda me ty, se i thu kur mërihu atë lajmëroj, po më hajtë se marim vërshë. Kështë që e u binda në atë vjojnë të villimit. Jo, tash problemi është të une. Se ata e këshyri njërë zakonisht shumë, unë e të shmës bëj, s'po bënë shumë. Po ka ndalë ose... I thash prindit të mbabit, që do mos është... E ka një farë lidhje shumë të fort me mua, dhe i thash bab, thash më kim su kesh, thash ma nuk mdoket, thash shka do që po bënë fidani, thash po mdoket pak. S'ka, thash që ashtu tha duhet, për shtë ta të këmë këshyri shumë. Si përmenë, ti përmenë se kërë të shojnë qëtë, ti sëmë përmenë e mu. Ju duham. Ju përshëndesë të dhone. Vjera i me dashë se i nga bo senzacion kësi. Gjatë të në kohës, dhe me tonë shijet në përkejt postimet e mundshme, dhe me tonë që po nuk kemi pasë fatin me qenë me kamerë një natë në teatër. Dhe me tonë, jo në teatër, po në amfiteatër në hotelit. Keni shfaqje. Refreni i shfaqës se vakë na e njështë që na u bashkan gjithë që në më thronë edhe gjithë të ata shqiptarë shumë që ishin mrenda për mrenda hotelit sepse shumë qipte e shumë shqiptarë ka pas mrenda për mrenda është edhe flamuri dhe më thronë hyrje të hotelit i Kosovës. Kërë që faleminderit për mikpritjen edhe për bashkëpunimin. O lumja toka, o që e shkel me kome, o lumja toka, o kujta i thu shojnone. E, lumja vjera që i thu shojnone. Dhe thonë, vakt që kena përmend dhe kena këndu, nuk e di dhe më thonë gjotë tërkohës, zimo, me disë detit, me disë pishines, me disë hotelit, drejkë, ndarë, këndoket, o këndu kja, qa që me të vjera.
Vallaj, jenë të ma bu, mu jenë të ma bu shumë që të pytja, mo nuk kam arsye pëse mos me dash me të regu drejt. Adin është, po më doko shumë e natyrshme, që une, adin e duo shumë normale me dash, nuk e kupte pëse marrin ka që tragike me dash të vjeren. Jo, është, nana e dash një steme që e thamë edhe në tekst, adin nuk është, është shumë e natyrshme për me dash, qofse, për shumë, qofse i shkun jo e mirë ose e keqe, nuk e kisha respektu, atë nuk e kisha dash. Kur të është e mirë me mu, si kur të shosh me vajzat e veta, normal, pëse mësë mjap dash një, një që shmjap aje mu. Pidane? E vërtet është kisha pëdhët rita, se... Pa e të vjetën të? Une? Po, pa tjetër shë po. Kam shumë respekt ma për prind e rritës, për komplet familjen e rritës. Ja respektoj shumë, se më respektoj njështë dhe kënjë shumë. Si babe, si mami rritës, më respektojnë shumë, kanë respektu prej fillimit, edhe i respektoj shumë, vazhdoj me respektu, edhe jenë dy prind shumë të mirë. Unë, qëndresa e di që i respektoj në tatë mitë dhe mami, ndër gjitha që mu martohet vlavë korek, edhe më ta, a e bëjmë, i ka thonë mami se a e bëjmë një marveshje, gjatë mujë, ati e gjatë mujë, të da. Edhe bade oma, mami s'ka kush që e birë në Prishtinë, heç, arë e. Por, po, unë këtë anën tjetër, nanën e babën e qëndresës, unë i falenderoj, i respektoj jashtë ma, se përshka që edhe sot ku jam, është e pa mund që me ata mësë me qëndru, dhe me tonë ofër qëndresës edhe rohës. Kështu që e din që shumicën e kohës, unë jam jashtë vendit edhe është e pa mund që me tonë mësë mi respektu edhe mësë mi dasht, deri sa faktikisht qëndrojnë ofër te edhe në momentet matë mira dhe momentet matë këqia. Kështu që jam falenderus. Nuk ka kur gjë të keqe pse i këndu vjerë, sepse duhet me dashtë edhe duhet me respektu se cila nuse, tash po e marrë shembull se cila nuse, se për shkak që ti edhe ti vajza diku je, edhe në shpeton dhe do me thonë ki vla edhe ka me arë nusja mrenda sa shpi edhe nona jote vjerë ka me qenë, kështu që nuk ka gjumë atë bukur të kjo punë. Okej, okay, po përlojmë tash punën e vjerës, përlojmë punën e kësaj, dhe me thonë dashnisë edhe të madhe edhe të muzikës edhe të kangës edhe kejtë sanë dhe më të me. U mundun, ju nxirën pak keq, ju qiten keq, lodhja kuptohet, stresi kuptohet, angazhimet e mdoja, sendet me shkun lëndër, marrë pi lëndës, me pa gjom, pa pjetje, pa kur gjo, na jena shqiptarë që nuk mujmë me kuptu, edhe minë zespresim një send për me nxirë dhe me publiku. Po mbi gjitha ajo është e momentit, është e rastit, ka ndodhë së cilit, ka ndodhë dhe vit një stonit, ku është atje Maria Kjellit e tonëve që ndodhë ka jere. Nuk po du me përmend, po du me përmbyllë si kapitull, për shkak që ajo ka qenë e momentit e sene. Që qërë Zotit ju ka falë, ato naltë këta për toke mujnë më rëzit. Ju ka falë Zotit dëve, ato naltë dhe këto asene. Po du me pyt të kësë zona, a jeni të përgatit, dhe më tonë, për shkak se gjithë të kongë që o bonë, a jeni të përgatit për kongë tjera. Unë kongë përshonë edhe në hotel, o shpirt. Konga tërshish përshonë edhe këto. Kështë që ajni përgadet për sezonë dhe më tonë tjetër për marrë për shtatorit. Që për e tamëne? Me kongë të reja se shtatorit kemi marrë viza, krave dojnë, diaspora. Kemi një projekt lapstash, s'po du me shtu kur gjo, është një projekt jashtë zakonisht shumë i mirë, ka me dollë shumë shpejt, sa të këthejmi, sa të nalëshon ti me shku atje me kry. Mas sezonës, po i garantoj gjithë publikut se do ashta mundërlidh të pjesa pak ma herët që tha jenë mundu. E mirë ashtë që na kemë publikun, përdej sa kemë publikun jenë regull, kështu që jenë falenderus jashtë zakonisht shumë për këtë publikun. Po i garantoj i premtoj së bashku me rritën që pas sezonës verës jenë disa kongë që jenë jashtë zakonisht bukura, po së përdu me zbulu absolutisht kur gjama shumë. Më kanë pytë shumë, a bashkëpunoni? A ka nëjë bashkëpërnim e të vek, a bashkëpërnim e nëjë konë, a ka nëjë bashkëpërnim, shkurse. Jena në bisedime, po a ki po deri e kena unë dhe Fidani një farë shkëndije, kështu kur ta nime një kongë me të parën e dim që po që kja është. Qëpse, falë. Bashdo. Falë se unë e hikë kështu. Po e prejësim qatë shkëndijen, dhe i sa ta ndijim, po në bisedime jena. Na jem bashkëpunim, po na jem një. Unë e Rita jem bashkëpunim. Konsiderohem si një. Që se kena me bo një bashkëpunim, gjë që është në bisedime, jem shumë i bindën që ka mu kon ka mahit në asaj periude që ka mu shumë. 50 cent, Allah! Jo, nuk e.
Okej, Pidan. Rita, e di që... Qa këshyre më rapa? Jo, jo, s'ka përshyre. Qyra, a është ftoft, a është nëzajt, a këshyre pak ambijet? Jo, miro, temperatura miro. Se përja bëjt dhe të një vëdëve, se e di që dhëtë keni mu gjujtë ma vonë, që të... Se? Jo, e kom një parandjen, kështu. Unë e kom një svit, unë e kom një svit, dhe ajo svit dhe më tonë, dhe tjetë dhe më tonë bashkë për Pidanin, po nuk e di, a kom ja dole, a s'kom ja dole. Pidan? Ta shohim. A je gati me svit, a jo? Pa, tjetër. Seriozisht? Qëtë? E Rita, dhe më tonë, në këtë rast nuk ka me hidhë svit. Hinë ti më svit, Rita. Gjithë shkapin. E, për shembull, kam një pyetje. A mua më ndihmon nëse a di çto si ndihmë publikut, nëse do? Telefonin mi kur si telefon po, që po. A mua për shembull? Po. E, okay. Okay. Mirë, tash jena mirë. Veç ai në gati, domethënë, ai në gati. Okej. Okay. Jo në fakt, domethënë 3 pyetje unë që po ju bëj, edhe që i bëjnë kuadrat e misionit, edhe që fillon me juve, edhe pastaj domethënë që vazhdimësia është edhe të tjerë, të tjerë, të tjerë, sidomos që jemi këtu bashkë në sezon. Në fakt, pytja e parë, edhe sendi parë që është, dhe më thonë, është thuma emrin e këngëtarit që nuk e meriton as pak vendin sot ku është atër. Telefonu mikun, së pa. Qa me telefonu mikun, o lëmë. Ti e kemenu këtë sa? Për shto thukë telefonomikën. A dhe që është puna? Thuj Rita, haj. E jo, si është prej, ma porra thë në Fidoni se Rita. Jena matë të rritë, pa t'jo dash me ditë, për më së më nga bëgë kujtje, nejse. Jena matë të rritë në stratë. Prit, e kom një ide. Me shtin svitë dhe labin. Po, që me dalë me mu? Buen pytje edhe në aty. Vesh le takë, nani takë në njërë. Edhe që ka me bu ma sandi që me bu në pytje mu? Pishina? Dhe dhe, abdër në tri stenda e kom abdër edhe tri pishina. Nuk po do kështë të ditën po këna që shtu la. A ma nëta o dryshë. Unë e kom një pytje për ty. Mas ne i përgjigjet Fidani, a bën? Kopja te bën, mos hiç mos. Se na zakonisht i ndrojm rolet, kështu të bëhem na intervistues ti. Po ani a bën, e, hajde çka, hajde pronto këtu, hajde. Okej. Okay. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Ju të kujtoj. Lab. Mi se va. Te zakonisht gjithmonë na ke bë sfida, dhe ka gjatrona dhe nuk mund të më thonë jo, e ki e ki nga ki tregu një forë që thëjshë në Gjakov të frynë, ta bojnë kështo. E po më doke kësa radhe ti nga ki frynë eve, se s'po mujnë me tonë për kur gjohë jo. Okej, ti frynë në. Po du me ta bo një pykje. Hajde. Ti ki shumë vjetë që merë artista, bënë kësi sfida, do ashta me pytë. Këtë vetë, cili prej artistave i ki ma përqef që i ki në emision? Cilët ka profitime mas shumë ti? Qëre bre. I përgjitë të asaj. Qëre bre, qëre bre. Qëre bre, unë paka shumë e di, po do një bëjtë. Qëre bre, qëre, qëre. A ka mëndoni të YouTube-ja? Po mëndoni të YouTube-ja? Të oplave partja? Ti a tash qëre, a kjo po vetë këto, në Turqikën me të qefë të Kipru, tash ti po më thush, a YouTube-in, a jetu vetë, te autë vetë. A i të për YouTube-ën? Kjo, jo. Në përgjësi jëmë të thonë. Në përgjësi, alo ma zi. Përgjësi, dhe gjëmë. Emisionin 19 vjetë është, edhe 19 vjetë dhe me tonë nuk mëjnë me potencu dhe me tonë kë, ose kë, ose kë, ose kë, ose kë, përshka që 19 vjetë nuk janë vetëm, që 19 vjetë dhe me tonë me ha bukën falë qikurve. Falë qikurve se po nuk deshti edhe po e marr një shembull konkret që kena na një shprehje edhe Michael Jacksonin me Qupi Volit i me këtu në emision, kur s'don publiku, nuk don edhe Badi Hava, është e pamundshme ajo. Kështu që unë e kom pas një fat shumë të mirë që e kam pranu dashnin të me publiku për mu personalisht, e mas andej dhe më tonë kënd e kom servu të kun e kam prit mirë. Ju e dini fort mirë dhe më tonë se sa tariturat e sa suksesin dhe më tonë e kam pas njerës vetëm prej Oplave Partit në për vite. Ta është po e marit para prakisht, dhe më tonë është për jula kjo e fundit, që në fakt
ju e ata tjetë, ata tjetë, ata tjetë, që në fakt jeni rritë edhe falë sot teknologjisë internetit, Facebooku, TikToku, Instagramit, YouTube-it, dhe më tonë jetën e sociale. E për para, ata që kanë qenë pjesë o pjove parit, ata janë rritë në përmet e misionit. Nuk janë rritë, dhe më tonë për në njëta sara. Ta është për të përfitimet dhe fitimet, me bom i fqyrë, veç estrada sa ka përfitu për lobi. Atëre, unë sot zemër, mirë se erdhën hotelin ta. Po Kosovë jetojmë. Që po ta bëjmë atë thjeshtë si ti? Kosovë jetojmë. A më në përja bëjmë atë thjeshtë dyve? Sa i përket këto, sa i përket këto, dhe më tonë në këto, unë nuk bëjnë dasi. Ti e ki pa vetë, dhe më tonë që unë nuk bëjnë dasi, përshka që se cilin që ju kam me vete, ju kam pjesë temën, edhe është pjesë e zemës temë që është, përshka se po, këtë razë, dhe më tonë, ju e dini fort mirë që unë shkurtën e kom të familje, po ju keni hy, dhe më tonë, ju e dini fort mirë që unë e kom apë dhe dhe në shpisë edhe për juve, kërë që edhe ju keni hy në familje temë, e kështu që jeni të ri, edhe unë mundona në faktikisht, ndoshta juve mi ju lelatu ma shumë, se këta tjerë përshkak, dhe më tonë që juve ju vynë akoma energjia pozitive me marë, se o vetën fillim. Fidani. Unë e bona këtë pyti me të zërë për situatë, ama nuk mujta me të zërë. E bona e tjesë, da kësha bona, në kështë pas problem. Nësi e fa që fjallë një punë fati, shpengu. Fati ti nuk je që atje, e është dërita që atje, kështu që ajo ka drejtë. Ok, po, cila është pytja e dytë rritë? Nuk kam për momenti pytja e dytë. Ski? Jo. Ok, shkojë me sfida që rritë, jam i sfida dhe të shpehi. Nuk, a përshë që nuk pështërë, badi hallë e ki. Më falë. Nuk pështërë. Kalzova më se. Më falë, dashnja e. Kom shfolë që është që aty e ullë, se tishna kohonën e ti s'këshem shtu. Unë e thash porzit dhe i kaloj sfida, thash po du me dorë të qaj e pjesë që fulla. E vetë një arsye që s'po përgjish në ashtë se jemi ma të rritë në stradë. Edhe ndoshta neve nuk na takon me jep një ide se kush nuk e meriton emrin se ka, se gjithë kanë punuar jashtëzakonisht shumë. Por derisa kanë punuar, janë aty ku janë, ai e meriton. Okej, okay, cilën e respekt për gjithë stafin. Cilën e nuk ishe shku kur, edhe është më e keq. O e denti, o la. E dim krejt. Telefonon miku. S'kisha shku kur. Është një emision Turki ku na kanë thirrë se e kanë refuzuar, ku mos shkoj kur. Si shkon emision, shkon një emision shumë i mirë, po thjesht nuk na pëlqej neve dyve dhe e refuzum. Njerën që e ke pyet për emë, ti e din shumë mirë që është harroj unë. Kosova, a për Kosovë? Për Kosovën ka folë, dhe Turqinë, Kosovë. A i të rukullu emnin e kontualit, emnin e të emisionit, edhe emnin aktores ose aktorit që një s'mundin me pamë t'y, se këna në grupe dhe aktore, e të këtua dhe se s'mundin me pamë t'y. Që s'mi tha që të trijema? Ladies and gentlemen, welcome in the swimming! Se nuk për mbyll një dytë me hi dytë, kështo? A i sigur. A mi hek që dha, a mi mojt? Jo, duke mi hek. Ama përshëndetu, pra, përshëndetu me shikus. Shikus dashur, ka që kishtë nëjësaj për këtë i vjetës turke. Edhe kena me hi, nëj, edhe kena mu për dhik. Në musha, në musha, në dolqa. Dhe, kë harën, mu me hi qëta. Dhe nesër më gjesë. Rit nesër me mërë pitoni. Ju më do këti një shtytë cili porin ma shumë në rojë. Po, e kë po harë kërë. Për fund, edhe une po foli edhe në mërë të rritës, po du mi falenderu Labin, Fibullën, Shkurtën, Albertin, Edin, pe përmeni të shkajtë me emra, Jetonin që e gëzojnë një respekt shumë të ma për të, Albanin, Fjollën, se këna kalu jashtë zakonisht shumë mirë, gjithë stafin, edhe gjithë shikus që e ndjekin emisionin e Labit edhe në ndjekin neve. E përshëndes edhe Fulin e Arbonit që vë bën një punë jashtë zakonisht shumë të ma dhe është njeri kini falenderim shumë të madh nga unë edhe nga shumë persona të stradës. Det, falenderit Alban, falenderit Guzan, falenderit Albert, falenderit. Kështë që... Kohar koha me vendos... O, s'kohar koha me vendos... Një pas një këtë ka ti... Je përgjigje mos prana... Në shko më bandora e kërkët, gërë krujtë të kohë... Nes në shka... O, bjerës... Kamerat më sinalni se kjo ka mundësi veç më shtyni dhe dhejnë. O, lumja to ka ote, o, lumja pishina ote.
që kush ka me këthyje O, lumpi doni o, patikat ka me heke Opa Ej, valla Kuku, poftoft jasht edhe më mrena Kuku O, lumja to ka o, efte me kome O, lumpi doni o Gjullet par mas letën Ja, e për që hiru Një, dë... Ske më bu? Jo, kam, si ta është knasë që më da. Knasë. Ajë prahua dhe kam zëmë. Kram, me bo, me to. Bejnë më në gjesë zvi, mosu... Mosu bo mara. Një, dë, tre. Bravo!